Këshillat e Lukmanit. Në Kur'an është një sure e quajtur Surja e Lukmanit. Ka mospajtime mes dietarëve lidhur me atë se a ka qenë Lukmani pejgamber apo njeri të cilit Allahu i ka dhënë urtësi dhe dituri. Sipas mendimit të shumicës së dietarëve, Lukmani nuk ka qenë pejgamber, por ka qenë një njeri i urtë, i ditur. Këta e mbështesin në shumë argumente. Prej tyre thonë, në disa transmetime që flasin për jetën e tij, tregohet se në fillim ka qenë rob i një njeriu, e pejgamberët vijnë prej familjeve me autoritet, në mënyrë që mohuesit mos kenë argument për të folur dhe për të kundërshtuar mesazhin e tyre pejgamberik. Ajo që është përmendur në Kur'an është ne i dham Lukmanit urtësinë, ajeti 12. Dhe nuk është përmendur se i ka zbritur shpallje, inspirim, nuk është përmendur se i është kumtuar ndonjë gjë prej angjëjve. Nuk mjafton të argumentohet vetëm me thënien e urtësisë për pejgamberi. Urtësia vjen me kuptim të përgjithshëm Kur'an e ka të bëjë me diturinë e dobishme. Këshillat e Lukmanit gjenden në surën Lukman, drejtuar djalit të tij. Janë argument i fuqishëm që tregon se ai me të vërtet ka qenë njeri i zgjedhur, i mençur e i urtë. Komentim mbi ajetin që flet për Lukmanin. Allahu ka thënë, ne i dham Lukmanit urtësinë, duke i thënë, falënderoje Allahun. Kush është falënderues e bën për të mirën e vet dhe kush mohon, ta di se vërtet Allahu është i vetëmjaftueshëm dhe i denj për lavdërim. Ajeti 13. Ky ajet i surës Lukman ndërlidhet me ajetet paraprake të kësaj sure. Në fillimin e saj, Allahu flet për një njeri i cili ka qenë në kohën e pejgamberit alayhis salam, i quajtur Nadr bin Malik. Allahu thot, ka disa njerëz që sajojnë tregime të kota për të shmangur të tjerët nga rruga e Allahut me paditurinë e tyre e për t'u tallur me të. Njerëz të tillë i pret dënimi poshtrues. Ajeti 6. Shumica e komentuesve të Kuranit thonë se me fjalët që sajojnë tregime të kota është fjala për këngën dhe muzikën. Ky person i ka përdorur ato për t'i dëfryer dhe shpërqendruar njerëzit nga feja islame. Më pas në këtë sure, Allahu sjell shembullin e Lukmanit, i kundërt me të parin, të cilit i kishte dhënë urtësi e dituri me këshillat e të cilit udhëzohen njerëzit. Gjithashtu, në fillimin e sures, flitet për adhurime të kota dedikuar atyre që nuk kanë krijuar asgjë, e të cilët do duhet t'i dedikohen vetëm Allahut, i cili është krijuesi dhe për këtë ka argumentet mjaftueshme për atë që do të kuptoj. Allahu thot, ai ka krijuar qiejt pa shtylla të dukshme, ka vënë malet pa lëvizshme në tokë, që ju të mos lëkundeni, dhe ka shpërndar në të gjithë farë gjallësash. Ne zbresim ujin nga qielli dhe nëpërmjet tij kemi bërë të mbi çdo lloj bime e mirë. Ky është krijimi i Allahut. Më tregoni çfarë kanë krijuar të tjerët poshtë tij? Asgjë. Por keqbërësit janë vërtet në humbje të plotë. Ajetet 10 dhe 11. Ai që ka dituri dhe është i udhëzuar, e ka të qartë se ata që adhurohen përveç Allahut nuk meritojnë asgjë prej adhurimit, nga se nuk kanë krijuar asgjë, nuk kanë në dorë asgjë dhe nuk janë asgjë. Mirë po krijuesi, furnizuesi, mbikëqyrësi, ai që jep jetë e vdekje, ai që e ka të mirën në dorën e tij dhe që largon të keqen, është Allahu. Dhe pastaj na tregon se njëri të cilit Allahu i ka dhënë urtësi dhe që e ka kuptuar këtë realitet, është Lukmani. Ne i dham Lukmanit urtësinë. Urtësia është vendosja e secilës gjë në vendin e vet.
përkatës, kryerja e një gjëje në kohën dhe në formën e duhur, ajo është diçka më e madhe se dituria. Njeriu i urtë patjetër është edhe i mençur, por jo çdo i mençur është i urtë. Urtësia është kur Allahu ta mundëson të kuptosh të vërtetën, ta thuash atë dhe ta vërtetosh me vepra. I tillë ka qenë Lukmani. 2 urtësi nga Lukmani. Transmetohet se kur Lukmani ka qenë rob, zotëria e tij i ka kërkuar të therrë një dele dhe i ka thënë: "Më sill 2 pjesët më të mira të saj." Lukmani ja ka sjell zemrën dhe gjuhën e saj. Pastaj i ka thënë të therrë edhe një dele dhe t'ja sjell 2 pjesët më të këqija të saj. Dhe Lukmani i ka sjell përsëri zemrën dhe gjuhën e saj. Atëherë e ka pyetur se pse veproi kështu dhe i ka treguar: "Kur zemra dhe gjuha janë të mira, ato janë më të mirat, e nëse ato janë të prishura me gjëra të këqija, atëherë ato janë më të këqija." Kjo ka ardhur edhe në një hadith nga pejgamberi alayhis salam, i cili ka thënë: "Në trup është një copë mishi, nëse ajo përmirësohet, atëherë përmirësohet i gjithë trupi, e nëse ajo prishet, atëherë prishet i gjithë trupi. Ajo copë mishi është zemra." Buhariu dhe Muslimi. Gjymtyrët nuk janë tjetër veç se ushtar të zemrës në atë që i urdhëron, ndërsa për gjuhën, pejgamberi alayhis salam ka thënë: "Çdo mëngjes kur zgjohet njeriu, gjymtyrët e tjera e qortojnë gjuhën duke i thënë: ke frikë Allahun për ne? Nëse ti qëndron drejt, ne shpëtojmë, e nëse ti devijon, edhe ne do të devijojmë." Transmetohet se Lukmani ka qenë duke ligjëruar para njerëzve dhe ka ardhur një njeri që e ka njohur më parë dhe e ka pyetur: "A nuk ke qenë ti rob më parë? Si e arrite këtë pozitë?" I është përgjigjur: "Duke thënë të vërtetën, duke e dërguar amanetin në vend dhe duke ju larguar asaj që nuk më ka interesuar, nuk më ka takuar. Dhe për urtësinë që Allahu ja ka dhënë, ai i ka thënë: falenderoje Allahun." Disa dietarë thonë se Allahu ja përmend këtë të mirë dhe sikur i tregon se të gjitha të mirat janë prej Allahut dhe për to duhet të falenderohet. Disa të tjerë thonë se kështu ka dashur t'i tregoj se prej urtësisë është të falenderosh e të jesh mirënjohës ndaj tij. Kush është falenderues e bën për të mirën e vetë dhe kush mohon, ta di se vërtet Allahu është i vetëmjaftueshëm dhe i denjë për lavdërim. Allahu nuk ka dobi prej adhurimit ton e as nuk ka dëm prej mohimit apo mëkateve tona. Allahu është i pasur, i panevojshëm për krijesat dhe ato nuk mund t'i bëjnë asnjë dëm, nga se ai është El Hamid, i falenderuari, është i përsosur në qenjen e tij dhe për këtë meriton falenderimin. Ka cilësi të bukura për të cilat meriton falenderimin. Gjykimet e caktimet e tij janë të urta e të drejta për të cilat meriton falenderimin, por gjithashtu ai nuk ja humbet askujt mundin, por falenderon dhe shpërblen. Edhe nëse njeriu nuk është falenderues ndaj Allahut, ka krijesa të tjera të cilat janë falenderuese, nga që nuk ka krijesë veç se e madhëron atë, edhe pse ne nuk e kuptojmë këtë. Këshilla e parë. Allahu thot: kujtoje kur Lukmani i tha të birit duke e këshilluar: "O djali im, mos i shoqëro Allahut asgjë në adhurim." Pa dyshim, idhujtaria është një padrejtësi shumë e madhe. Surja Lukman 13. Shumica e komentuesve të Kuranit thonë se djali Lukmanit nuk ka qenë besimtar në Allahun, por nga këshillimi i vazhdueshëm, Allahu ka bërë që ai të udhëzohet. Mos i shoqëro Allahut asgjë në adhurim. Fillon me veprën më të madhe dhe tërheq vërejtjen prej çështjes më të rrezikshme.
Këshilla e parë lidhet direkt me besimin, që besimi të jetë i pastër nga vënia shok Allahut në adhurim. Nëse besimi është i drejtë, edhe vepra është e mirë. Veprat janë rezultati besimit dhe bindjes që ka njeriu. Këtu na jepet mesazhi se nëse ne, si thirrës për tek Allahu, duam të përmirësojmë fëmijët, familjen apo shoqërinë tonë, atëherë piknisja duhet jetë besimi, rregullimi dhe përmirësimi i besimit. Pejgamberi alayhi salam ka thënë: "Thoni fjalën La ilaha illallah, do të shpëtoni." Kur e ka dërguar Muadhin në Yemen, i ka thënë: "Ti do të shkosh te një popull prej udhëtarëve të librit, krishterë dhe hebrej. Andaj je e parë në të cilën do t'i thrasësh, le të jetë fjala La ilaha illallah, veçimi i Allahut me adhurim." Kjo dhe ka qenë rruga e pejgamberëve. Shtëpia nuk ndërtohet prej kulmit, po prej themelit. Edhe Islami duhet filloj prej bazave dhe bazë e themel është besimi i pastër. Besimin e cënon mos besimi, jesh ateist, dhe besimi se ka disa zota, ndërsa largimi nga idhujtaria, shirku, është të besosh se ka vetëm një Zot, i cili është Allahu, i cili meriton të adurohet dhe nuk ka tjetër. Pra, ky është kuptimi i këshillës së Lukmanit. As mos u bëj prej atyre të cilët mohojnë se ka Zot, e as mos u bëj prej atyre të cilët besojnë se ka më shumë se një Zot, nëse Zoti është vetëm një, Allahu. Obligimi ynë i parë që kërkohet kërshi Allahut është besimi i pastër tek ai dhe adhurimi ndaj tij. Pejgamberi alayhi salam ka thënë: "Obligimi i njerëzve ndaj Allahut është të adhurojnë atë dhe të mos i bëjnë shirk, ndërsa obligimi i Allahut ndaj njerëzve është të mos i dënojë dhe t'i shpërblej me xhenet ata që vdesin pa i bërë shok atij." Pa dyshim, idhujtaria është një padrejtësi shumë e madhe. Lukmani i ka thënë djalit të tij: "Mos i shoqëro Allahut asgjë në adhurim." Dhe gjithashtu e ka bindur se pse nuk duhet të bëj idhujtari, shirk. Ja ka shpjeguar se sepse shirku është padrejtësia më e madhe që mund të bëjë njeriu në këtë tokë. Shirkun nuk e fal Allahu. Vërtet, Allahu nuk fal që të adhurohet dikush apo diçka tjetër veç atij, por gjunahet e tjera më të vogla ja fal kujt të doj. Nisa 116. Ai është e pavërteta dhe akuza më e madhe që i vishet Allahut. Ai është lajthitje e humbje e madhe. Kushdo që i bën shok Allahut në adhurim, ai me të vërtet ka humbur dhe është larguar shumë prej udhës së drejtë. Ai i shkatron veprat. Nëse i shoqëron Allahut diçka tjetër në adhurim, me siguri që punët e tua do të zhvlerësohen dhe do të jesh ndër të humburit. Zumer 65. Ai është padrejtësia më e madhe, është prej mëkateve më të mëdha, siç ka thënë pejgamberi alayhi salam. A doni t'ju informoj për mëkatin më të madh? Edhe ka treguar: shirku. Ai që bën shirk e ka të ndaluar të hyjë në xhenet. Sigurisht, atij që adhuron tjetër kënd përveç Allahut, Allahu do t'ja ndalojë xhenetin dhe strehimi i tij do të jetë zjarri. Por keqbërësit nuk kanë ndihmës. Ali Imran 72. Pa drejtësi shumë e madhe. Kjo është sqaruar në një hadith në cilin pejgamberi alayhi salam ka treguar se cilat janë mëkatet më të mëdha dhe ka thënë: bërja shok Allahut në adhurim, kurse ai të ka krijuar ty. Kur njeriu i bën ortak shok Allahut në adhurim, me këtë është duke e barazuar dikë tjetër me Allahun. Atë që ka të meta dhe që është i krijuar prej dheut, e barazon me Allahun
i cili e ka në dorë çdo gjë dhe prej të cilit janë begatit. Gjithashtu, me këtë njeriu i bën padrejtësi shpirtit vet, nga se kur e përlyen veten me shirk, e hedh në përfundim të keq në vend që ta shpëtojë. Atyre që bëjnë shirk, nuk u mjafton vetëm që e krahasojnë dikë tjetër me Allahun, e ky është zullumi më i madh, apo që i bëjnë zullum shpirtit tyre duke mos punuar për ta shpëtuar, por e dërgojnë në humbje. Mirë po nga njëherë, bëhen edhe argat të shejtanit duke u munduar për t'i larguar besimtarët prej feje me çdo lloj intrige dhe kurthi. Në një ajet tjetër thot: sa për ata që besojnë dhe nuk e molepsin besimin e tyre me padrejtësi, idhujtari, pikërisht atyre u takon siguria dhe ata janë të udhëzuar. Enam 32. Sahabët kanë menduar se ky ajet flet për çdo lloj të padrejtësisë dhe për çdo mëkat që mund ta bëjë njeriu, dhe pejgamberi alayhi selam u ka thënë: nuk është për qëllim ajo që mendoni, por është për qëllim shirku. A nuk e dëgjoni këshillën e Lukmanit ndaj djalit të tij? O djali im, mos i shoqëro Allahut asgjë në adhurim. Padyshim, idhujtaria është një padrejtësi shumë e madhe. Dhe për qëllim me padrejtësinë që u përmend në ajetin më lart, Enam 32, është shirku i cili të nxjerr nga feja. Këshilla e dytë. Allahu thot: ne kemi urdhëruar njeriu që t'i nderoj prindrit e vet. Nëna e ka mbartur atë, duke duruar mundim pas mundimi, e ndarja e tij nga gjiri është brenda 2 vitesh. Ne i tham atij: bëhu falënderues ndaj meje dhe prindërve të tu, tek unë do të kthehen të gjithë. Nëse ata orvaten që të më shoqërosh mua në adhurim diçka për të cilën ti nuk ke dieni, mos i dëgjo, por sillu mirë me ata në këtë jetë dhe ndiq rrugën e atij që drejtohet tek unë me devotshmëri. Pastaj tek unë do të ktheheni dhe unë do t'ju lajmëroj për atë që keni bërë. Lukman 14:15. Pas obligimeve ndaj Allahut, këtu hyn edhe obligimi ndaj pejgamberit alayhi selam. Vjen obligimi ndaj prindërve. Kjo tregon për rëndësinë e madhe të prindërve. Në këto ajete nuk përmendet se këtë porosi e ka dhënë Lukmani, por tregohet se Allahu e ka porositur njeriu të sillet mirë me prindrit, sidomos me nënën e tij. Sjellja e mirë ndaj prindërve fillimisht është obligim ndaj Allahut. Ky është një sqarim i dietarëve sepse nuk është përmendur se kjo porosi është e Lukmanit, ndërsa mendimi tjetër thotë se këto janë ajete që janë futur ndërmjet ajeteve dhe nuk janë këshillet Lukmanit dhe se kanë të bëjnë me rastin e Saad ibn Ebi Uekasi. Kur Saad ibn Uekasi është bërë musliman, nëna e tij ka tentuar me çdo formë ta largojë prej islamit dhe ka thënë: nuk do të ha e nuk do të pi derisa të vdes që të turpërohesh. Madje tregohet se janë munduar ta bëjnë me zor të hajë ushqim, dhe kur Saadi e ka parë këmbgulin e saj, ka thënë: edhe nëse do t'i kisha 100 shpirtra dhe të vdisje, unë prej fesë islame nuk largohem. Në shumë ajete kuranore dhe hadithe, menjëherë pas obligimeve ndaj Allahut, ka ardhur obligimi ndaj prindit, si adhuroni Allahun dhe mos i shoqëroni atij asgjë në adhurim. Silluni mirë me prindrit. Nisa 36. Apo Zoti yt ka urdhëruar që të mos adhuroni askënd tjetër përveç atij dhe që të silleni mirë me prindrit. Isra 23. Apo thua ju: e jeni t'ju lexoj çfarë ju ka urdhëruar Allahu, që të mos i shoqëroni atij asgjë në adhurim, që të silleni mirë me prindrit. Enam 151.
Kur pejgamberi alayhi salam është pyetur se cila është vepra më e dashur tek Allahu, është përgjigju: namazi në kohën e vet, mirësjellja ndaj prindërve. Në Islam është e kërkuar që njeriu të sillet mirë me prindrit, të jetë i afërt e i butë me ta, sidomos kur ata arrin moshën e pleqërisë. Allahu thot: nëse njëri prej tyre ose të dy arrin pleqërinë të tij, mos u thuaj atyre as Isra 23. Aliu, paqja Allahut qoftë mbi të, ka thënë: nëse do të ishte ndonjë fjalë tjetër edhe më e vogël, do ta përmendte Allahu. Është pyetur pejgamberi alayhi salam nga një njeri se kush është njeriu më meritor për sjelljen e mirë, dhe ai është përgjigju: nëna jote. E ka pyetur prap dhe ka thënë: nëna jote. E ka pyetur prap dhe ka thënë: nëna jote. Në herën e katërt ka thënë: babai yt. Ka mos pajtime mes dietarëve se a duhet t'i jepet përparësi urdhrit të nënës apo të babait, nëse urdhri i njërit është i kundërt me të tjetrit. Shumica e dietarëve thonë se përparësi jepet nënës, duke u bazuar në këtë hadith se e drejta e saj është më e madhe. Kur Allahu ka treguar një prej arsyeve se përse duhet kemi mirësjellje ndaj prindërve, ka cekur: nëna e ka mbartur atë duke duruar mundim pas mundimi. E ndarja e tij nga gjiri është brenda 2 vitesh. Pra, së pari është shtatzania, pastaj lindja dhe pastaj gjithënia. Në parim nuk është obligim ushqyerja plot 2 vite. Nëse merren vesh të dy prindrit, mund ta ndërpresin gjithënien edhe më herët, apo mund ta vazhdojnë edhe pas moshës 2 vjeçare. Mirë po 2 vitet janë kufiri me të cilin lidhen disa dispozita. Qëllimi i ajetit është ngritja e ndërgjegjes, sidomos në këtë kohë kur njeriu ka rënë pre e ndikimit kulturave të huaja, duke dashur të na imponojnë se nuk është obligim kujdesi ndaj prindit dhe që fëmia ta jetojë jetën e vet dhe prindi jetën e vet, pastaj përfundimi i tij të jetë në shtëpinë e pleqve. Mirë po, kjo nuk është kulturë e jona, e as nuk është njerëzi, nuk është vlerë dhe nuk do të jetë kur vlerë. Prindrit për ty kanë vuajtur e kanë hequr, sidomos nëna e cila të ka mbajtur dhe të ka lindur me vështirësi, ka ushqyer me vështirësi, e ka prishur gjumin e saj dhe ka kaluar net pa gjumë, e ka vuajtur me shpirt sëmundjen tënde e tjerë. Kjo duhet të të bëjë të vetëdijshëm se duhet kujdesesh për prindin dhe të kesh mirësjellje ndaj tij. Pastaj ka arsye tjetër sepse nënës i jepet përparësi ndaj babait, si nëna qëndron brenda, dhe nëse fëmia i bën padrejtësi, askush nuk mund ta dikte, ndërsa babai del jashtë shtëpie dhe njerëzit mund ta dinë se atij i bëhet padrejtësi. Nëna është më e dobët ndërsa babai është më i fuqishëm. Nëna ka zemër më të butë dhe është më e prekshme emocionalisht. Dhe nëse e lëndon, atëherë mundësia për ta nervozuar, hidhruar, është më e madhe. E madje mund të vijë deri te bërja e lutjeve kundër apo deri te mallkimi, duke qelluar në një moment kur lutjet pranohen. Por nëse prindrit duan të të largojnë prej fesë islame apo të bësh mëkat, apo të largohesh nga rruga e drejtë, atëherë nuk ka bindje ndaj krijesës, kushdo qoftë kundër krijuesit. Dhe kjo nuk duhet të të pengojë pastaj të sillesh mirë me butësi me ta në gjërat e kësaj dynjaje. Këshilla e tretë: o djali im, edhe veprën e rëndë sa kokra e sinapit që ndodhet në shkëmbë, në qije apo në tokë, Allahu do ta nxjerrë në shesh. Me të vërtetë, Allahu njeh mirë çdo imtësi dhe i di të gjitha fshehtësi. Lukman
16. Përmendet se prej arsyeve pse Lukmani ja ka thënë këtë këshill djalit të tij, ka qenë nga se ai e ka pyetur: "O baba, nëse bëj ndonjë mëkat duke mos më parë askush, po Zoti a e di atë?" Pastaj ai si përgjigje ja ka dhënë këtë këshill: "O djali im, edhe veprën e rëndë sa kokra e sinapit që ndodhet në shkëmbë, në qiell apo në tokë, Allahu do ta nxjerrë në shesh." Dietarët kanë dhënë disa mendime se çfarë është qëllimi i këtij ajeti. Mendimi i parë: Lukmani me këtë ka dashur të mbjellë edukatën të djalit të tij se është nën mbikëqyrjen e Allahut çdo herë, që jetë i vëmendshëm në këtë. Pikërisht atë që na ka mësuar pejgamberi alayhis salam kur është pyetur se çfarë është ihsani, mirësia, dhe ka treguar: "Ta adhurosh Allahun sikur je duke e parë. Edhe pse ti nuk e sheh, ai të sheh ty." Këtë edukat na ka mësuar Allahu në ajetet kuranore dhe pejgamberi alayhis salam në hadithe si: "Padyshim, Allahut nuk i fshihet asgjë në tokë dhe as në qiell." Ali Imran 5. Ati nuk mund t'i fshihet asnjë grim as në qiell, as në tokë, e nuk ka asgjë më të vogël apo më të madhe se ajo që të mos jetë shënuar në librin e qartë. Sebe 3. Të mos mendoj askush se vepron diçka e të mos e di dhe shoh Allahu atë. Andaj pejgamberi alayhis salam i ka këshilluar shokët e tij me fjalët: "Keni frikë Allahun kudo që t'jeni. Allahu e di atë që bën njeriu, qoftë nëse është në shkëmbë, gur, apo në qiell apo në tokë, por edhe do ta ballafaqojë me të në ditën e gjykimit." Allahu thot: "Dhe në ditën e Kiametit ne do të vendosim peshore të sakta, e askush nuk do të pësoj asnjë padrejtësi. Ne do të sjellim për gjykim çdo vepër, qoftë kjo edhe sa pesha e një kokre sinapi. Ne jemi të mjaftueshëm për llogaritje." Enbija 47. Dhe kush ka bërë ndonjë të mirë, qoftë sa një thërmi, do ta shoh atë. E kush ka bërë ndonjë të keqe, qoftë sa një thërmi, do ta shoh atë. Zelzele 7-8. Mendimi i dytë është fjala për furnizimin, riskun. Lukmani ka dashur t'i thotë djalit të tij se furnizimin që ta ka caktuar Allahu, edhe nëse ndodhet në brendësinë e një shkëmbi, do të vijë, apo nëse ndodhet në qiell në tokë, Allahu do ta sjellë dhe nuk do ta marrë shpirtin pa ta dhënë atë. Pejgamberi alayhis salam kur ka treguar procesin e krijimit të fetusit në barkun e nënës, ka thënë se pasi t'i jepet shpirti, urdhërohet engjëlli me 4 gjëra prej tyre. Ja shkruan furnizimin, gjithashtu ka thënë: "Asnjë njeri nuk do ta dorëzojë shpirtin e tij, por do të vdes pa e plotësuar furnizimin të cilin ja ka caktuar Allahu." Mendimi i tretë: Lukmani ka dashur t'i thotë djalit të tij se ajo që ka caktuar Allahu do të ndodhë, qoftë nëse gjendesh në tokë apo qiell, apo në një shkëmbë tek i cili je fortifikuar, mbrojtur, duke menduar se askush nuk mund të afrohet, ajo ka për të ndodhur. Allahu thot: "Do të na godas vetëm ajo që na ka caktuar Allahu." Teube 51. Dhe kudo që të gjendeni, do t'ju arrijë vdekja, madje qofshi edhe në kështjellat më të forta. Nisa 78. Askush nuk mund ta kthejë mbrapsht urdhrin e Allahut. Kjo porosi ka të bëj lidhet me porosinë e parë, që do me thënë: "O djali im, Zoti të cilin po të therras ta besosh, siç përmendet e porosia e parë, mos i shoqëro Allahut asgjë në adhurim,
është Zoti i cili di çdo gjë, siç përmendet te porosia e tretë. Allahu një mirë çdo imtësi dhe i di të gjitha fshehtësitë. Kjo për të treguar se pse duhet të adhurohet vetëm Allahu dhe të mos i bëhet shok atij asgjë në adhurim. Ai është i plot fuqishëm e i gjithdijshëm, andaj ai meriton të adhurohet e jo dikush tjetër. Qëllimi me dhënien e kësaj këshille është që djali i tij të rregullojë raportin me Allahun, të di se furnizimin e ka prej tij, se nuk do t'i ndodh asgjë veç se ajo që ai e ka caktuar për të dhe se është në mbikëqyrjen e tij çdo herë. Në këtë mënyrë nuk ka nevojë t'i përulet askujt, nuk ka pse të shqetësohet nëse e godet diçka e as t'i friksohet syrit të njeriut e të pushtetit. Kur prindi arrin të mbjellë të fëmia i tij këtë edukat, atëherë pavarësisht se çfarë ndodh, ja ka arritur t'ja jap edukatën më të mirë atij. Këshilla e katërt: O djali im, kryeje namazin, urdhëroje të mirën, pengoje të keqen dhe bëhu i durueshëm për çfarë do që të godet. Me të vërtetë, ky është thelbi i patundur i të gjitha punëve. Surja Lukman 17. Pasi njeriu e kupton se cili është besimi i pastër dhe se si duhet të adhurojë Allahun, pastaj pason këshilla e tretë: O djali im, kryeje namazin, urdhëroje të mirën, pengoje të keqen dhe bëhu i durueshëm për çfarëdo që të godet. Pas besimit, Lukmani i tregon djalit të tij për disa vepra të cilat duhet i ketë nën konsiderat, duke filluar me namazin, pastaj me urdhërimin në të mirë e ndalimin nga e keqja dhe me durimin në atë që e godet. Këtu e kuptojmë se edhe pejgamberët dhe popujt e mëhershëm kanë qenë të obliguar me faljen e namazit dhe me të tjera. Kjo tregon se sa të rëndësishme janë këto adhurime për pastrimin e shpirtit dhe për rregullimin e raportit kërshi Allahut. E ka cekur namazin dhe urdhërimin në të mira e ndalimin nga e keqja, nga se me namaz njeriu e formon vetveten, ndërsa me tjetrën përmirëson shoqërinë. Namazi është dritë për besimtarin, dritë për zemrën e tij, dritë në jetën e tij, në jetën e varrit dhe në ditën e gjykimit. Ai që nuk ka namaz, nuk ka as dritë në zemër, as në jetën e tij, as në natën e varrit dhe as kur të kalojë urën e siratit. Namazi është shtyllë e fesë sonë. Ai është edhe prej porosive të fundit që i ka dhënë pejgamberi alayhis salam para se të vdiste. Edhe në këto momente ka porositur për faljen e namazit. Namazi. Përmes faljes së namazit, njeriu i pastrohen gjunahet, i pastrohet shpirti i tij, rregullon raportin me krijuesin e tij dhe e falenderon atë për mirësitë që i ka dhënë. Fjala kryeje namazin ka ardhur që do të thotë fale mirë me përpikëri dhe në kohën e vet të përcaktuar. Namazi e formon njeriu, e qetëson dhe përmes tij lidhet me krijuesin e tij, duke mbushur boshllëkun në shpirtin e tij. Ka nevojë të lidhet me krijuesin. Atëherë pas kësaj ta ketë breng edhe shoqërinë, rrethin ku jeton, urdhëroje të mirën, pengoje të keqen. Ndaj tyre ka obligim t'i urdhërojë në të mira e t'i ndalojë nga e keqja. Mirësinë e udhëzimit dhe të fesë nuk duhet ta mbaj për veten, por duhet ta ndaj me të tjerët, duke i urdhëruar në të mirë dhe duke i ndaluar nga e keqja. Allahu thotë: ju jeni populli më i mirë i dalë për njerëzimin, sepse ju urdhëroni që të bëhen vepra të mira, i ndaloni të këqijet dhe besoni Allahun. Ali Imran 110. Cilësia e besimtarit është ndarja e mirësisë me të tjerët.
ai që urdhëron në të mira dhe ndalon nga të këqijet. Fillimisht duhet ta përmirësoj veten në këtë, pastaj të tjerët. Ai duhet të di se si të urdhërojë në të mira. Çështja me të cilën duhet të fillojë është besimi tek Allahu, pastaj çështjet e tjera. Duhet të ketë dije për atë në të cilën thërret apo për të cilën e ndalon, si është dispozita e fesë për të. Pastaj pason këshilla: bëhu i durueshëm për çfarëdo që të godet. Sikur ka dashur t'i thot Lukmani se nëse ti thërret në të mira dhe ndalon nga të këqijet, atëherë dije se njerëzit do të kundërshtojnë, lëndojnë e sulmojnë. Kur njeriu i ndalon prej mëkateve njerëzit që bëjnë mëkate, do ta urrejnë ato. Ky është ligji i Allahut në këtë botë. Nuk ka njeri që ka ardhur me të vërtetën, me fenë e Allahut, vetëm se një grup i njerëzve e ka kundërshtuar atë. Prej kësaj nuk kanë shpëtuar as pejgamberët dhe nuk do të shpëtojmë as ne. Nuk ka pasur pejgamber që e ka dërguar Allahu e të mos ketë armiq. Madje janë munduar dhe t'i vrasin. Profetin Zekeria dhe Jahja i kanë vrarë. Isai kanë dashur ta vrasin. Pejgamberin ton, alayhis salam, gjithashtu kanë dashur ta vrasin. Edhe nëse njeriu i ndërmerr të gjitha shkaqet, butësinë kur i thret të tjerët, e përdor urtësinë e të tjerë, të mos mendoj se do të jetë i shpëtuar prej tyre dhe se nuk do të detyrohet të bëjë durim në këtë rrugë. Për gëzim për atë që e kryen këtë obligim dhe bën durim nga se durimi ka shpërblim të madh. Vetëm ata që janë të durueshëm do të shpërblehen pa mas. Zumer 10. Ka prej dietarëve që thonë se me përmendjen e durimit në ajet nuk është qëllimi vetëm bërja durim në këtë çështje. Mirë po është fjala në çdo gjë, si kur të vdes dikush, kur sëmuresh, kur humbet pasurinë e tjerë. Në këto dhe në shumë të tjera njeriu ka nevojë për durim. Prindi, nga mëshira që ka, kur i urdhëron dhe i këshillon fëmijët, e ka breng që të mos i ngarkojë me diçka që i ekspozon ndaj sfidave, rreziqeve e problemeve. Ndërsa Lukmani i tha djalit të tij: urdhëroje të mirën, pengoje të keqen dhe bëhu i durueshëm për çfarëdo që të godet. Pse nuk i tha, si kundër prindrit e tjerë, falu dhe shikoje veten tënde, mos i shkakto vetes probleme. Lukmanit i ka dhënë Allahu urtësi. Ai ka dashur ta mësoj djalin e tij se më e rëndësishme është të shpëtojë shoqëria, duke i urdhëruar në të mira dhe duke i larguar nga e keqja, sesa nëse ti si individ sprovohesh me ndonjë fjalë apo fyerje apo sulmim e tjerë. Nëse shpëton shoqëria, do të shpëtojë edhe fëmijë. Por nëse nuk thërrasim në të mira dhe nuk ndalojmë nga të këqijet, duke e shpëtuar shoqërinë, atëherë të gjithë jemi të ekspozuar ndaj hidhërimit të Allahut. Lukmani e ka këshilluar djalin e tij me këtë këshill, nga se me zbatimin e këtyre obligimeve do të ruaj shoqërinë dhe si rezultat do të ruaj edhe veten. Me të vërtetë, ky është thelbi i patundur i të gjitha punëve. Ato obligime që u përmenden i kryen vetëm ata që janë njerëz të fortë, të patundur. Këshilla e 5. Mos i trajto njerëzit me nënçmim dhe mos ec në tokë me mendjemadhësi, se Allahu nuk i do mendjemëdhenjt e mburracakat. Lukmani 18. Tani fillojnë këshillat se si të rregullohet raporti me krijesat, duke filluar nga familja, shoqëria e me radhë. Njeriu ka obligime ndaj Allahut, por edhe ndaj shoqërisë dhe prej tyre varet edhe mbarvajtja e jetës, jeta e lumtur. Lukmani e këshillon djalin e tij me fjalët: mos i trajto njerëzit me nënçmim, duke e lidhur me këshillën paraprake do të thotë: nëse Allahu të ka nderuar me udhëzim, me namaz, me agjerim, me sjellje të mirë ndaj prindërve, pra të ka nderuar me kryerjen e obligimeve kërshi Allahut dhe kërshi njerëzve, atëherë
Kjo mos të bëjt mendosh se je më i mirë se sa tjerët që i mëson, këshillon dhe si pasojë ti nënçmosh apo ti përbuzesh, por bëhu modest e i përullur, se Allahu të ka nderuar me këtë fe duke të bërë të largohesh prej mëkateve dhe të udhëzosh njerëzit. Mirë po, ajeti është i përgjithshëm. Njeriu gjithmonë duhet i trajtojë të tjerët me dinjitet, jo me mendje madhësi, jo me nënçmim. Allahu sikur do të na thotë në këtë ajet: o njeri, mos e kthe kokën me mendje madhësi për të nënçmuar të tjerët. Disa njerëz kur flasin me të tjerët, nga mendje madhësia që kanë, e kthejnë kokën majtas apo djathtas apo lart, duke mos i shikuar në sy nga që e llogarisin veten të lartë, apo kur përmendet emri dikujt e kthejnë kokën majtas e djathtas, nga që llogarisin se nuk ja vlen të dëgjohet emri i tij. Ky është një prej kuptimeve që kanë dhënë dietarët për këtë ajet. Ka nga dietarët që thonë se ajeti ka për qëllim që personi të mos flasë me mimik duke dhënë shenjë për nënçmim ndaj tjetrit, qoftë kur flet me tjetrin direkt apo kur i përmendet emri, nga se dikush ndodh të mos flasë me fjalë, mirë po e nënçmon tjetrin me ndonjë gjest të fytyrës, me sy, me buzë. Pejgamberi alayhi selam thotë: mos nënçmoni asgjë nga veprat e mira. Nëse nuk mund të bëni asgjë, atëherë spaku të takoni të tjerët me buzëqeshje apo me fytyrë të hapur, me gëzim, dhe mos e urreni njëri tjetrin, mos bëni shitblerje të ndaluar, mos ja ktheni kurizin njëri tjetrit dhe mos keni zili ndaj njëri tjetrit, por bëhuni robër të Allahut ashtu siç ju ka quajtur ai. Muslimani është vëlla për muslimanin. Nuk lejohet ta bojkotojë më shumë se 3 ditë. Pjesa e parë e ajetit, mos i trajtoj njerëzit me nënçmim, kishte të bënte me shfaqjen e mendjemadhësisë me fytyrë, qoftë duke kthyer kokën majtas apo djathtas, qoftë duke përdorur mimikën e fytyrës për të nënçmuar të tjerët. Pastaj vijon dhe mos ec në tokë me mendjemadhësi, që ka të bëjë me ecjen, do të thotë mos u jep përshtypjen të tjerëve se je më i veçanti, më i larti, nga se ka njerëz që pa folur fare i bëjnë kuptojnë të tjerët në bazë të ecjes se janë mendjemdhënj. Allahu në një ajet tjetër ka thënë: mos ec nëpër tokë me mendjemadhësi se ti, në të vërtetë, nuk mund ta qash tokën e as të arrish lartësinë e malit. Isra 37. Dhe çfarë arsye ka njeriu të jetë mendjemadh? Nëse ka forcë, shëndet e pasuri, sot i ka e nesër mund mos i ketë. Ka lindur i dobët, pastaj Allahu i ka dhënë fuqi, mirë po prap do të kthehet i dobët në pleqëri. Madhëria i takon vetëm Allahu. Ka ardhur në një hadith kudsi ku tregohet se lartësia dhe madhëria janë prej cilësive të Allahut. Njerëzit nuk kanë hisën këtë. Kush e sfidon Allahun në këtë cilësi, ai do të dënojë atë. Pejgamberi alayhis salam ka thënë: ai që ka mendjemadhësi sa grinca në zemrën e tij, nuk do të hyjë në xhenet. Dhe ka thënë: mendjemadhësi është refuzimi i të vërtetës dhe nënçmimi ndaj të tjerëve. Dhe Allahu nuk i shikon ata të cilët e ngrehin zvarr rrobat e tyre për shkak të mendjemadhësisë. Pastaj thotë: Allahu nuk i do mendjemdhënjt e mburrëcak. Në gjuhën arabe, muhtel do të thotë ai që pëlqen veten e tij, ndërsa fakhur do të thotë jo vetëm që i pëlqen vetvetja, por edhe vepron duke ndërmarr hapa për të nënçmuar të tjerët. Nga ky ajet përftohen 2 çështje. 1. Modestia, thjeshtësia. Pejgamberi alayhis salam ka qenë i tillë kur ka folur me dikë e ka kthyer kokën dhe trupin ka ai, duke treguar mirësjellje ndaj tij. Shtoja kësaj edhe buzëqeshjen e afërsi. 2. Trajtimi ndaj të tjerëve ashtu siç duan të trajtojnë ata. Ashtu siç ke dëshirë që të tjerët të trajtojnë ty me sjellje të mirë, afërsi e modesti,
dhe jo në atë mënyrë që kur t'jesh me ta të ndjesh i vogël, ashtu trajtoj edhe ti të tjerët. E sidomos mos e llogarit vetveten se je më i veçantë nga që Allahu të ka udhëzuar. Përkundërzi, ule veten kur urdhëron në të mirë e kur ndalon nga e keqja, përdore butësinë dhe urtësinë, sepse ku ka hyrë butësia në një gjë, veç se e ka zbukuruar atë. Këshilla e 6. Ec me kujdes e i përmbajtur dhe fol me zë të ulët, se zëri me i vrazhd është zëri i gomarit. Lukman 19. Lukmani pastaj e këshillon djalin e tij të veprojë 2 edukata të mira dhe të largohet prej 2 cilësive të këqija. Njeriu ka qëllime e nevoja në këtë jetë të cilat i arrin përmes të ecurit dhe të folurit. Këto 2 gjëra janë anë të jashtme të cilat më së shumti reflektojnë sjelljen e njeriut, karakteri. Edhe pa e njohur dikë, mund të perceptosh përmes ecjes se çfarë njeriu është, mendje madh apo modest apo dembel e tjerë. Nëse jo përmes kësaj, atëre posa të nis të flas, do të kuptosh se çfarë edukate ka, sa është i ditur e tjerë. Allahu ka kërkuar prej njeriu të ketë kujdes në këto 2 gjëra, në ecjen dhe të folur. Njeriu duhet të ecë duke qenë mesatar ose ngadalë duke dhënë përshtypjen se është dembel, as shpejt duke dhënë përshtypjen se është mendje madh. Transmetohet se pejgamberi alayhis salam ka ecur me ecje që ka treguar se është njeri me vullnet, me energji e asësi me ecje që tregon për mendjemadhësi. Kur Allahu i ka përshkruar robrit e tij devotshëm ka thënë: robrit e të gjithë mëshirshmit janë ata që ecin thjesht nëpër tokë. Furkan 6:23. Duhet flasësh me zë sa e dëgjon tjetri, pa e ngritur më tepër se sa duhet, duke përtitur, dhe pa e ulur zërin duke mos arritur të të kuptojë bashkëbiseduesi, por të jetë mesatar në këtë, duke transmetuar tek tjetri atë që do t'ja thotë. Feja jon është mesatarja, as ekstreme e as e mangët. Allahu thotë: kështu ne ju kemi bërë një umet të mesëm. Bekare 143. Të mesëm, as duke e tepruar e as duke bërë mangësi. Njeriu nuk duhet të nxitojë e të udhëhiqet prej emocioneve, me përjashtim kur është fjala të bëj punë mirë. Nxitoni drejt faljes së gjunaheve nga Zoti juaj dhe xhenetit, hapësira e të cilit është sa qiejt e toka dhe që është përgatitur për të devotshmit. Ali Imran 133. Pejgamberi alayhis salam ka thënë: qetësia është prej Allahut, ndërsa nxitimi është prej shejtanit. Njëri prej selfit ka thënë: njeriu nuk duhet nxitojë përveç se në 5 gjëra: në shërbimin ndaj musafirit, në varrosjen e të vdekurit, në martesën e vajzës posa hyn në moshën e përgjegjësisë, në shlyerjen e borxhit në afat dhe në pendim kur bën mëkate. Feja jonë është mesatare. Ajo e nxit njeriu të jetë i qetë, i panxituar, i thjesht e jo mendjemadh. Disa dobi nga ajetet e surës Lukman. Ne i dham Lukmanit urtësinë, ajeti 12. Begatit ndaj njeriu të gjitha janë prej Allahut. Nëse dikush është i bukur, apo i mençur, apo i urtë, le të di se Allahu ja ka dhënë këto begati. Edhe për begatit e tjera si pasuria, familja, shëndetje të tjera, begati pafund të cilat i gëzon njeriu, të gjitha janë prej Allahut, e jo se i ka për shkak të mençurisë apo angazhimit të tij. Allahu fillimisht e ka krijuar, ja ka dhënë fuqinë, vullnetin, mendjen dhe ja ka lehtësuar çështjet. Allahu thotë: çdo mirësi që keni është nga Allahu. Nahl 53. Njeriu duhet ta falenderojë Allahun për begatitë që ja ka dhënë,
të di se janë prej ti dhe të mos i përdor në mëkate, por të jeti bindur e i përullur ndaj ti. Kujtoje kur Lukmani i tha të birit duke këshilluar, Lukman në jeti 13, preferohet që njeriu të këshilloj fëmijën e tij, nuk ka më të dashur në këtë botë se sa fëmijë. Nëse ja do të mirën fëmijës vet, atëre gjëja më e vlefshme karshi tij është këshillimi që i bën dobi, sidomos kur ka të bëjë me fenë e tij, duke ja ruajtur me këtë dunjan dhe ahiretin. Ajetet që i kemi shpjeguar në këtë libër nga surja Lukman na tregojnë se si duhet jetë renditja në dhënien e këshillave. Pra fillohet me ato që janë më të rëndësishmet, besimi e mëtej. Ne kemi urdhëruar njeriu që t'i nderojë prindërit e vet. Ajeti 14. Prindi edhe nëse është jo besimtar, atëherë çështja e mosbesimit të tij është tjetër dhe çështja e mirësjelljes dhe nderimit ndaj tij është tjetër. Nëse ata urvaten që të më shoqërosh mua në adhurim diçka, për të cilën ti nuk ke dieni, mos i dëgjo, por sillu mirë me ata në këtë jetë. Ajeti 15. Nuk duhet jenë pengesë bindjet e prindit në çështjet e dunjas, nderim, mirësjellje, ndihmë e tjerë. E nëse prindi është pasues i bidatit apo mëkatar, duke qenë musliman, atëre është më parsor të kesh mirësjellje ndaj tij. Rregulli i përgjithshëm është që askujt nuk i bindemi dhe në nështrohemi në mosbindje ndaj Allahut dhe në shkelje të fesë së tij. Tek unë do të ktheheni të gjithë. Ajeti 14. Jeta nuk përfundon me vdekje, por ka ringjallje. Të dalim një ditë para Allahut. Të mos mendoj njeriu se mund të veprojë çfarë të dojë dhe nuk ka përgjegjësi apo se mund t'u ikë pasojave të asaj që ka vepruar. Të mos mendoj se me vdekjen do të shpëtoj dhe do të përfundoj çdo gjë. Nëse ka vepruar mirë, do të shpërblehet, e nëse ka vepruar keq, do të dënohet. O djali im, kryeje namazin. Ajeti 16. Namazi është shtylla më e fortë e fesë pas shahadetit, jo vetëm të falesh, por të falesh siç kërkohet, në formën më të plotë, duke plotësuar kushtet para apo gjatë namazit, ngadalë, pa nxituar, me përqendrim e tjerë. Në këtë mënyrë që namazi pastaj të jap frutet e tij, siç është largimi nga mëkatet dhe e keqja. Nëse namazi falet ashtu siç kërkohet, rrjedhimisht do të ndikojë pozitivisht në jetën e njeriu. Prej edukatës më të mirë që prindi mund ta ngulisë në mendjen e fëmijës është mbikëqyrja e Allahut kudo që të jetë, edhe nëse nuk e sheh prindi apo të tjerët. Këshillat përmbyllen me çështjen e edukatës ndaj njerëzve. Islami është fe e plotë, sepse rregullon raportet e njeriut me Allahun, me veten e tij dhe me njerëzit. Besimtari për të qenë i mirë duhet jetë i mirë edhe me njerëzit. Nëse është besimtari mirë, nuk duhet ketë në zemrën e tij mendje madhësi, nënçmim e tjerë, por duhet jetë i përullur, modest, i thjesht, i cili flet me edukat, me mirësjellje e tjerë. Andaj, përmes këshillave të fundit, na bëhet e qartë që t'i kushtojmë rëndësi edukatës, sepse ajo është prej Islamit.